Televizioni Star Plus prej ditës shpëndi krasin e ngjarjes së pa precedent që ndodhi në bashkinë Shkodër, ku drejtori I Inspektoratit të Mbrojtjes së Territorit, Gentian Ibro, u përfshi në një sherr fizik me inspektorin e tij Naim Dëniku. E gjithë kjo ngjarje erdhi pas disa problemeve që kishin nisur prej disa muajsh mes tyre. Star Plus një ditë më parë ftoi qytetarët që të denoncojnë të gjitha rastet që ata kanë sa I përket dyshimeve për korrupsionin në të cilin dyshues është përfshirë drejtori I Inspektoratit të Mbrojtjes së Territorit, Gentian Ibro. Menjëherë kanë nisur denoncimet e para, Fredi Ndoja është një prej tyre. I cili ka shkruar në faqin e Star Plus për një rast korruptiv, ku sipas tij është përfshirë drejtori Ibro. Qytetari Fredi Ndoja shpreh se lokalin e vëllait të tij, inspektoriati e ka prishur vetëm për korrupsionin ku është përfshirë drejtori Ibro. Ja se çfarë shkruan qytetari. Mirëmbrëma Star Plus, është shumë e vërtetë se ky Ibro merr lek për të prishur ndërtime dhe nuk ecën sipas një plani. Para një viti ka prishur lokalin e vëllait tim tek Begjisteni, duke marr lek në një kohë kur vëllait ju miratua leja dhe më pas ju anullua. Ne në moment pasi u miratua leja ndërtimit ne investuam aty. Por më pas e anulluam dhe erdhen edhe shëmbën çdo gjë. U ndodhem larg sepse po të isha në Shkodër do të vija tek ju e denoncoja. Ju faleminderit. Tashmë denoncimet për rishvetet dhe korrupsionin e drejtorit Tibro, për të cilat ka dyshime të forta, kanë nisur të bëhen publike dhe natyrshëm që kërkojnë një hetim serioz jo vetëm nga bashkia Shkodër, por edhe organet e tjera përkatëse. Kreu I Inspektoratit të Mbrojtjes së Territorit u përfshi në sherrin me grushta me inspektorin Naim Dëniku, vetëm se ky fundit fillimisht nuk ka pranuar të bëhet pjesa pazarave dhe më pas e priority Ibro e kalon jashtë planit të punës si dhe ka vijuar me veprime të tjera, duke ardhur deri tek përplasja fizike, një ngjarje pa dëgjuar më parë në një institucion si bashkia e Shkodrës.